shumë shumë e mirë. Ja vlen shumë, pastron në thëllësi, ka shumë fuqi thithse, e lejtë në përdorim, shumë e mirë, ja vlen ta kesh një si kjo. Shesa shumë e mirë, shumë e lejtë në përdorim. Është e mrekullueshme. Sot ne do t'ju prezantojmë disa zgjidhje të reja për pastrimin e shtëpisë tuaj. Ç'kemi Petri? Ç'kemi Lila? Sa është Shark kaq unik? Shark është një nga markat më prestigjioze të pajisjeve shtëpiake, një pioner kur bëhet fjalë për të rejat në pajisjet e pastrimit. Produktet Shark heqin 99.99% të plurit dhe alergjenëve, dhe për këtë arsye ai mbetet një pajisje ideale për të gjithë ata që vuajnë nga alergjitë, dhe sidomos familjet që kanë fëmijë të vegjël. Ka shumë produkte që reklamojnë mënyrën se si ta mbajmë pastër shtëpinë tonë. A mund t'u besojmë atyre? Po, unë të thash. Gjithmonë duhet ta dim se vlera e vërtetë e një produkti varet nga cilësia dhe puna e tij dhe jo nga shuma që ne paguajmë kur e blejmë. Tani le të provojmë këtë fshesë të zakonshme. Për shembull, mund ta ngresh? Do mundohem. Në të vërtetë nuk qen ka kaq e lehtë për një zonjë si unë. Më lejoni t'ju prezantoj Shark Navigator. Kjo është një fshesë me korrent vertikale dhe vetëm me një lëvizje, ajo kthehet në një pajisje portative. Shikoni, vetëm shikoni këtë, çfarë mendoni? Tani, ja ku e ke. Provoje. Vërtet, vetëm me një buton, ajo kthehet në një fshesë të vogël dhe të lehtë për të mbajtur. Ju mund ta përdorni për të pastruar tapetet, dyshemet, raftet dhe me furçën që thith qimet, asgjë nuk do të ngelet në mobiljet tuaja. Meqense është e lehtë në manovrim, ju mund të pastroni çdo cep të mobiljeve që keni. Shark Navigator Lift Away është i lehtë, pazhurm dhe kur ju keni mbaruar pastrimin, mund ta boshatisni depozitën duke shtypur vetëm një buton. Le të bëjmë një test shumë të thjeshtë. Ktu kemi dy letra të lagura. Njërin po e vendosim në filtrin e kësaj fshese të zakonshme. Ja pra, ka që ishte, tani po e ndez. Shikoj e një letrë. Wow. Tani, ta provoj me Shark Navigator. Do ta vendos letrën e lagur këtu. Vendosim gotën këtu, po... Kaq është e mjaftueshme. E ndezim dhe mund të fillojmë. Po, kaq është e mjaftueshme. Shikojeni. Wow, është e pastër. Ja, pra prova është e qartë tek letrat. Unë jam Irena. Punoj për ditë. Kam dy fëmijë. Kam dhe një mbesë të vogël. Por ajo më bën shpirë mua. Shesa Shark nuk është si gjithë shesat e tjera. Me atë mund të pastrosh të gjitha, sidomos koltuqet, dyshekët, tapetat. Është shumë e mirë dhe shumë e përdorshme në shtëpi. Ajo ka një depozit të cilën e lan e pastron shumë thjesht. Plus ka dhe një filtr që e lan e pastron mirë dhe e vendos prapë në vendin e vet. Dhe me të mund të fillosh pastrimin prapë nga fillimi. Është ekonomike. Nuk ke shpenzime të tjera për të, nuk ka nevoj për qese, nuk lë pa pastërti, pastron të gjitha cepat e shtëpisë. Është një fshesë e mrekullueshme, unë me të jam shumë e kënaqur. Kjo fshesë me korrent është dizenjuar me një sistem totalisht hermetik, i cili ka dhënë prova për një ulje drastike të ekspozimit ndaj alergjenëve. E vërteta është që nëse fshesa juaj e vjetër me korrent nuk është mbyllur hermetikisht, pluri dhe elementët alergjik kthehen sërish në ajër ende pa arritur filtrin HEPA. Me sistemin e saj hermetik, Shark Navigator Lift Away i bllokon deri në 99.99% pluhurat dhe alergjenët. Porosisni fshesën me korrent Shark Navigator, e cila kushton 34.990 lekë, dhe ne ju japim fshesën me avull Shark, totalisht falas, dy produktet më të mira me çmimin e njërit. Ne ofrojmë një zgjidhje të kompletuar pastrimi. Telefononi tani dhe porosisni Shark Navigator me çmimin e tij real ose me këste, dhe ne ju japim edhe një produkt tjetër, fshesën origjinale me avull Shark. Absolutisht falas. Mos u mbisni këtë ofertë fantastike. Telefononi tani. Sasia me dhurata është e limituar. Telefononi tani. Produktin original e përfitoni vetëm duke telefonuar në numrin që shihni në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim.